Realisht nuk kum pas. Zyrtarisht. A kështë qenë në gjendje me marë në këtë... A kështë e zitu, po du me pyte, me marë drenicën, drejtimin e drenicës? Është një situatë që unë besoj që edhe ma herët e kom potencu edhe nuk kom pas shumë nevoj në ashtë edhe mu deklaru sa i përket të kësoj pjesë, sepse dijet i kom para se ma odoreqi, i kom pas disa kushte edhe disa kërkesa për klubin që mendoj që aty në ju kanë duk ma interesant me qenën me ato situatat që mendojnë me organizu klubin mënyrën që shkanë mendu. Ka të bëjë kjo pikrish me qëshën organizimit klubit, apo me futbolist, transfere? Po, gjitha janë, aty hinë do madhe futbolist edhe transferet edhe financat edhe personat, do madhe që jenë krysi, do madhe aja i përshinë gjithë edhe unë nuk jumë pajtu me shumë qeshtja aty edhe për shkak të asaj do madhe kom ndër heqi edhe ndoshtë edhe nuk jom ka një gaj shumë edhe tashtë mu afru, edhe pse kanë bisedu me shumë trenera, nuk kanë mujtë me arritë të ma marrëveshje, kanë orderit marrëveshja me Dëvullin që për mu ka qenë... E qudeshme? E qudeshme dhe befasi. Pse? Po janë këta njerëz dhe manë, kjo pjesë e kryesisë që... Thjesht e kanë akuzu në farë forme në thujza për shkatrimin e klubit apo për që klubi është zhyt në shumë burs që shumë citata tjera. Kryesisht Dëvullin edhe një donator që ka qenë. Epse pas gjitha tyre akuzave tash kanë dru mendja dhe kanë... Po nuk e di, në të drejtën tash janë do situatë aty më rena në klub që në ashtë ta nuk janë mirë për opinion, dhe ma mi fullun apo dikur tjetër, se situata qëfarë është edhe në gjendjen, qëfarë është klubi, nuk shë pas dëshirë asë flasë dhe ma në të pjesë. Dërsa, sa i përket të ndeshjes me Perizojnë, unë e kumë... Kërti me shlutna edhe pyetja, a e siguran në mbjetisën Drenica? Po jo, nuk e siguran asë një prej... E kanë fjallën dhe në fund, jo. A ka gjosat që të asiguroj i mbjetisën? Gjosat janë gjithmonë dhe ka shumë ndeshje. Po. Po dhe tjetë e vështirë, si vjetë, ndoshta dhe tjetë kampionati ma i vështirë për Drenicën me siguru mbjetisën. Edhe pasardhjo se Dëvullë. Edhe pasardhjo se Dëvullë, sepse nuk ka nëjë siguri që Dëvullë tjepë për me pështu Drenicën ose me garantu që e pështu Drenicën.